Ky pra ishte profili Donald Trump, ndërko do të shojmë se, se kush do të fitoj me sti dhe zonjës Kamala Harris, me mua në studi është bashkuar dhe zoti Ralf Gjoni, mi mërë mirëser dhe Zoti Gjoni. Mirëse ju gjeda, falem derit për Ndërsa në lidhje nga të të kemi dhe kolegun Denion, Mimbromar Denion. Mimbromar për si që të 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 drejt të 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 Tek mesajji i Donald Trump edhe njerë për dirikë themi, sepse është mesajji i parë që fletë për mundësin e manipulimeve në zgjedhje, përsa i përket një Twitteri apo një lethej mesaj në, në rjetin e ti social, sepse Donald Trump ka kryuar dhe një rjet social. Kjo është kësh mesajji, Ralf, ka shumë zëra për manipulime masive në Filadelfia. Duhet të vinë forësat e rendit, ose forësat e nuk e di se si mund të përkëthen. Jo, forësat e rendit po vinë. Vin. Po vinë, po pra, po. Janë duke ardhë. A do më thënë, është si, si e shpjegon si, si politikan këtë, si ish politikan, le të themi. Është par, është par lajmërim i qartë që mos ketë tendenza për manipulime, duke pas për asusë se që farë ndodhi para 4 vitës, është totalisht në karakterin e Donald Trump. Uh, ky është Trumpi, uh, kështu luan Trumpi, uh, i fletë supporterve të vet, i flet ndjekësve të vet, që të mbajnë vigilencë në nivelin më të lartë mund shumë për të ruaj votën. rëvotën. Êshtë fatkesi që kemi arritur në këtë pikë? Që kanë arritur ata, jo në nëse? Ne... Sa, jo, jo, në ah, bota. Okay. Sa pa. vite kemi që një femi bashkë? Po. Mbaj mëndë, para 15 viteve kam qënë Ministri të jashme. As nuk të më priste mëndja që të mbrim në këtë pikë sot. Ku lajmi dhe panorama që në vjen për te Atlantiku më negativja uh e mundshme, më negative se kur, kemi dy kampe, ku se cili kampe akuzon palën tjetër për rezik nga një demokracisë. Pra imaginoni ku jemi, 50% e Amerikanëve, që ofse janë të ndarë sot, gjysë për gjysë, njëra palë thotë që nëse vjen palëa tjetër në pushtet, rezikohet demokracia, dhe anas jeltas të njëtën gjithë thot të dhe palëa tjetër. Pra, kushdo që të fitoj, do kontestohet nga palëa tjetër. No. Pra, imi një situatë jash zagonisht të tensionuar, shumë të acaruar, Unë përra shikoj probleme shumë dha në qovë se ne vazhdojmë e këtë loj. Me që jemi e, në Filadelfia, më the pak më parë, ke jetuar disa vite atje? Me jetuar 4 vjetë, 2001-2004. Farë specifika? atëherë uh, s'kishim këto probleme, ha? Uh, me gjithë se Filadelfia... Jo, kam përjetuar 11 shtatori në Amerikë, që ka qënë një... Jo, për te asaj, në probleme zjedhore, një, pas, nuk ka patur asë njëherë Amerika të, të kësa natyre. N -në, n -në tko, po jo, ka patur, po, sepse... Ishe qështja e e sa tërë. Po, pa u zgjodhë George Bushi, sigurisht, Dhe kolegji elektoral uh, ka marrë më shumë se një muaj me sa mbaj më nëmë për Do. të shpalur fituesin e zgjedeve uh, Amerikanë e këshu që. Po, po, diqo, Amerika ka një histori fatkesisht të qëdiqme kontestimi i zgjedejesh dhe problematikash me zgjedhjet. Trump tha një gjë interesante, kam dikur live uh, sot në mgjes, shumë herët, në uh, atë mitingun e fundit që a i bëri djenë dark në, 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 në Michigan. Uh, doli sot gjatë kohës që po votonte, nuk e di ai ndoshta, do e ndo, doj, keni përcjellë edhe në ekranin tuaj dhe tha diçka shumë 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 interesante. Tha që po. Okej, okay, vetëm të më pres pak se me sa duket ka një e kemi me audio i lutem regjia apo okej, okay, më thon që ka ka një reagim të policisë së Filadelfisë për këtë gjë, sepse edhe aty duket se ka ndjeshmëri. Policia e Filadelfisë pas ankesës së Donald Trump e mbajnë pak reagimin, lutem. Nuk ka probleme në votime, Departamenti Policisë e Filadelfias minimizon alarmin për mashtrimin masiv, që si pas Donald Trump është duke zhvilluar në qytetë, si pas asaj që Departamenti raportoi CNN, nuk ka probleme që të të kërkonin dërgjyri në Policisë. Pas dite, Donald Trump publikohi pikrisht atë që ne e ledzuam, por nuk ka, si që ndihqë një dhe nga uh, kjo faqe e medias italiane, nuk ka asë një problem përsa i përket votës në Filadelfia. Por, Alf, duket që edhe policia është nga nga tjetër shumë e vëmëndshme nda i shdo pretendimi që vjen nga palet. Ka një mobilizim shumë të math të agjensive ligjës batuese dhe të forcave të rendit në të gjitha shtetet amerikane për shkak të rezikut shumë të lartë të problemeve dhe të dhunës potencialisht të ngritur në basë zgjedeve. Unë parashikoj që do ketë, do ketë gjepa dhune, sidomos po fituan demokratët, asë nuk diskutohet, por unë parashikoj që edhe po fituar Republikanën mund të ketë uh, dhunë edhe nga pala tjetër. Okay. Trump tha, se, se, se mali përgjusëm, Trump pa. tha diçka shumë interesantë dhe sot para se të voton të. Tha, nuk është normale, tha, Franca, dhe unë jam votues në Francë, pa. kam pas e fatin të kem qenë edhe numrues në një palë zjedet Francës, Franca ka një sistem shumë thjeshtë me letra. Pra numërohen me dorë, për para vëzhguesve, mba në me lapsë, numërojnë votat për një orë, dy orë ka dalë rezultate. Dhe Trapi ngriti një shqetësim për mendimin tim uh, shumë legjitim, pse duhet kemi kaq investime me miliarda dolar me makineri elektronike dhe pastaj na duhet 2 deri në 3 ditë për të nxjerrë rezultatin në duke të, i referuar Pensilvanis. Tani, pse Pensilvania? Se është shumë shumë e rëndësishme. Pensilvania është swing state, pra është shtet lisharës që mund të shkojë sakndej edhe andej ka 19 vota kolegjale. Elektorale, po. Elektorale, të Kolegjit elektoral. Dhe kush, unë mendoj që kush fiton Pensilvanin, me shumë gjatë sa fiton e Pensilvanin. E bëjmë pak analizën, sepse kemi diskutuar dhe me Ervinin dhe me Zaloshin, po me Denionin doja ta pyesja pak, nuk e di Denion, ju erë juve në New York mesajnë i Trumpit, apo ne Shqiptarës gjithë e jemi në pararoj edhe në përcjene në lajmit? <laughs> ne, ne kemi këtu, po orari kemi të bëjmë që vjen të ju. Okay. Mjetë të thelbi është që shqetsimet e kandidatit Donald Trump lidhen për dushim me një të shkuar të viteve të kaluara, për bëj fjalë për sulmi që ndërmori në Capitol Hill, pjesa më shtetë zë të ti, dhe veçandrish në atë histori që Ralfi e tha ka pasur Amerika me kontestimin apo pikëtit që i dhe më përzjedet dhe rasi konkret ka qena i me më më rëndësishë konkret ka qena i algorit me George Bushin e ri. Pra nuk është këj problemi, problemi është që fati madhë, ose më sakë nuk është problemi dhe fati madhë është që në shtetet bashkuara nuk merr dot një njeri nga rruga si Denioni ka ajtini, bësh, ajtini, në policis, shumë, që ka qenë ai tinë i vënë sa bësh ai tinë në drejtorinë e përgjithshme të policisë për shkakun pa kurfar certifikatë siguri ose me diskutime të kësaj natyre. Dhe nuk kemi komisioner që i ikin duke marrë bulat në xhep. Pra ky është thelbësisht një element i rëndësishëm për të bërë dallimin ndërmjet arsyeve dhe shkaqeve që nxjisin protesta, tensione, të drejta apo të padrejta qofshin këto pretendime, por që përbëjnë shkas. Pra në këtë pikpamje të Donald Trump i trëmbet për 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 kësa saj që kë, kë, të aralë. Dhe më dojnë që rritja në zonat urbane, kërësish Philadelphia, mund të rezikoja të në nëmër e votuës. Por ka diçka që në, në zonat ruralet të Pensilvanis, është vëndre në të faktën 2 muajt e fundit një rritje e mbështetës, e rritje për kinjes e mbështetës e për kandidatin Trump. Ndo shta kjo shpegon edhe që kandidatja Kamela Harris shkoj 18 herë në fushat në, në, në Pensilvani. Ndo shtë ajo është të rëmbur nga rritja e përqindjes në zonat shatare për Zodin Trump dhe për të rritë këtë të të zonave qëtare që ndo shtë ka këtë mëj, mëj pa interesuar si votë kërës. Dhe e mbyllë i denjon, denjon të përshëndes, u bëm po, po, për mbili, kopa, right, for, si e... dhe e mbyllë dhe mbyllë i edhe fushatën në, në Filadelfia, shumë interesantë. E mbyllë i ati. Jam dhe me ta, ty. Unë besoj, kë, unë besoj se shkuar e saj në, në Pensilvani, në shtetë, Ralfi tha janë 19, më në shtetet e lëkundra, në shtetet vendimtare janë 93 vota gjithsej, pra që do të shërbejnë posa qështë për kolegjën zjetorë. Pa marësisht, se në, në muajnë e fundit ka pasur aty këtu një loj një loj këndë vështrimi ose një loj orientimi se Zotit Trump ishte diçka më përpara, në të një shumë e një apo 2 pikë, po me 0,1-0,2% në të gjithë shtetet, pa në të shtatë shtetet problematik, po e që Pennsylvania me 19 vota, Wisconsin me 10, Arizona me 6, Michigan me 15, Nevada me 5, Carolina e Veriut me 16 dhe Georgia me 16. Pikrisht ndërsa pritet që Georgia të ishte strumbullari i zgjedhjes, Georgia pati më shumë qetësi të rradhë dhe orientimi ka qenë pavarësisht i 0.1 apo 0.2% për kandidatin Trump, uh, mbetemi në kufit e barazisë mes të dy palëve, por rasti Pennsylvania, kur e zonjës Harris atje besoj se mundet në këndvështrimin ti më sa kam kuptuar, ajë sa kam dhe dhohu njësa para një 10 ditë në Pesilvani, në Filadelfia, në më, më pak së 10 ditë, në të rishë nuk të si mund të ableshë Amerikanë me mëndë se si që mund të qeshin, mund të tonë po ke drejtë për një gjitha për një bërse tjetër, po votën ata kan, kan e kanë darë mëndën. Dhe polusia rurale e Filadelfia së është, e Pesilvani së është e madhe së sa zona Filadelfia, se ndoshta këtu, halët, po të angazhuar pra të zodit Trama jesën e tij të zonave fshatare dhe kandidati Harris të zonave qytetare, unë besoj se me numra vullatat rurale mund të dalin mbi mbi qytetarët. Po. Ë, uh, thjesht nëse më lejon të po, nis ta pa vashdoj, pak atje ku e la Denjoni se kisha bërë ca shënime para se të vija. Te këto swing states, pra tek shtetet uh, që luhaten, në Arizona si pas sondajëve të djeshme, nëse ka ndo një rëndësi sondajët... Jo, kemi sondajë që në soli zaloshën, janë një përpunimit gjitha sondajën në Amerikë, janë 7 shtetet edhe njërë në edhe dhe tabelën e zaloshën së lutëm. Kërkojnë djesë nuk e kësha parë. Se aty janë shumë interesantë. Ja ku janë, këtu në Michigan, në Wisconsin, dhe në Pensilvani, është një diferencë e let e... Atërë, unë është një me kam. Nuk e ditë që farë kanë zirë... 1.7%, po, okej, okay. unë kam 1.4% avantaj shumë let i Trumpit në Arizona. Po. Në Georgia, 1.4%. Po. Në Michigan, 1.7%. Po. Uh, Harris, jo Trump në Michigan. Në Nevada, Trump 0.7%. Në North Carolina, 1.4% Trump. Në Pennsylvania, Trump 0.1%. Imagino, a mund të quet kjo avantaj, 0.1%, dhe në Wisconsin, Harris. Pra, nga 7%, nga 7 të kërkojnë djesë dër nga 7 shtete luhat, që luhaten në këto loj sondajsh, dy janë avantajsh për Haris dhe të tjerët janë, janë për Trump. Trump. Por prapë, sa rëndësi kanë sondajshet krasuar me... Evin, i cili është dhe, dhe dzusi mëj mirë i këture, këture shifrave... Sondajshet janë për të margjit të bimit dhe to. mënyra se si bënd dhe kampionim dhe mënyra se si përzhjidhen, mm. po për themi, polësërat, e bërë shumë vështirë janë marë masa, ne diskutuam që parë, janë marrë masa për përmjësim nga rësim e vitin 2020, Jure, nga rësim e vitin 2022. Zotë i Mici, të lutëm, pa, kemi pamet e, e, e erojdës, sepse ka dalë në Nevada, mos gaboj, exit poll i parë, disa, disa sekonda më parë, nuk e din... Nga kush, kush e ka bërë exit poll pollin? Exit poll-i parë, që është një informacion që nga Edison Research. Ok. Del Trump 27%, Harris 24%. Edhe nuk e di nëse Nevada është një shtetë që përcakton apo për jo. po. Okej, okay, Nevada ka gjasht vota elektorale, në dimon, nuk është përcaktu së si, e sësit. Mund në dimon në fund, mund në dimon në fund, që fëse gjera që kënë gusht. Por, i gjithë deshat... Kjo është e kësitë të, për... të parë, është interesant se për herët parë dhe një deshat të kësoj fushata në e, shtetet por. Blue Wall, që i po diskutonim dhe që që janë Pennsylvania, Wisconsin, e, ka filluar që para 4 vitesh, që më ardhën e Bidenit, Po të shumë dhe se si dhe në Biden me unions, fër, për shumë. Uh, Biden alienoj Elon Musk pikërish për unions. Për, ka që konflikti malë mes unions dhe, dhe, dhe Musk pikërish, sepse është një shtetë me... Uh, janë tre shtete shumë industriale, janë shtete më, më industriale të Amerikës, ku ka një bast madhe punëtorësh për blue collar workers, që si qënë, dhe që janë të unionizuar, pjesa më madhe të janë të unionizuar, dhe vota unionë të shumë rëndësishme për këto tre shtete, Dhe po të shumë gjithë sjedhen si e Bidenit, dhe të kamalis më mbrapa, është e gjitha në favor të unions. Dhe pikërish për ditën e sotme, për zjetët e sotme, dhe përsa i përket votimit në Pensilvani, i gjithë që ka ndryshuar me herën e kaluar që Pensilvani në Pensilvani e i vënua e që shumë nëmbrimin, është sepse votat e postuara vinë me zarfë, dhe votat e postuara fillen nëmbrohen pas mbyllës votimit. Sot, po dhe janë marë masa për pajisje për problematika herës fundit ka qenë hapja e zarfëve. Nuk okay. është numërimi në makinerinë. hapja A, e zarfëve dhe, dhe e zarfëve është bërë manualisht dhe kërë ka qenë problem zidhe e galuara. Mm -hmm. Dhe pak të me të sletzova sot është janë marë masa nga administrata për ta alimnu këtë gjë. Edhe Gjorgja ka marë masa për ta dhe pretendon të nëzje rezultatin për të në dy orës dhe pëse Gjorgja e nëzori me shumë vonesë. Dhe u bëj një big deal pasaj në që qëfëse mbani në telefonat në famë të Trumpit me Kemp. Pra për të nëzirë vetën administrata e Gjorgës, që është dhe Republikanë, by the way, oh. për të nëzirë vetën nga, nga, nga gjithë këtë diskurs, ka bërë, ka, ka, regullu, ka regulluar legislacion në mënyrë që të më numërëj shpejt bërë. Kemi dhe uh, exit poll-in e Karolinës Veriut, po gjithë një nga Reuters, ku jepet rezultat 23% për Trump dhe 28% për Harris. Karolinë Veriut është përënda, një shtetë... Përënda pritë shmërive, pakar shumë. Për... Që ndikonë? Kjo do ishte rëndësishme, sepse është nga shtetet e pare të dhe dhejapë rezultatën nga shtetet e rëndësishme. Georgia? 16 vota elektorale, së shpak. Jo, së shpak, por është dhe janë, janë dhe, dhe rezultatët e pare, Georgia dhe North Carolina, që i dhe bënë në pasaj Pesilvanin. Kuj të t'i shërbërë dhe më shumë fitore në Karoline Veriut, Trump apo Harris, në këtë nëshqimin të, të dy palet, të dy palet, duan t'a me fitore, dhe është... Për tash, numrimi për shkak të orarit, sepse okay. është e orarit. Veriud, të rrinë e periudet dhe të janë një orë më të utje. Shtetë i parë që... që ne do kemi një rezultat. Për shtetë edhe para të rëndësishme që do kemi rezultat janë të, të... Gjorgjas dhe të Karolinës Veriut. Oke, okay. dherë të një pra edhe njërë rezultatin në, në ekran një lutem, si pas të exit Polit që raporton Reuters, në Karolinë e Veriut, 23% në favor të Trump, nërkohë që 28% në favor të Haris. Nuk e di, Denjona, ju në New York jeni të qetë, nuk keni probleme me, me rezultatin. Aty djetë që demokratët, sa vota keni, kanë demokratët në New York? Në fakt, unë jam në New Jersey, isha në New York, të një okay. New Jersey. Po, aty afrë. Ndërsa New York u ka 28, 28 po, vota të një gjithëdorë, mi po, uh, New Jersey ka diku këtë 12 jetë, të shohë hartën, nuk jam shumë i sakë për të. 12 jetë, zakunishtë i shkojnë demokratëve? zakonisht kanë qenë të ndara, nuk është se ka pasur një New Jersey më tepër, më tepër ka qenë nisur edhe nga konfigurimi i shoqëror, pra struktura shoqërore kryesisht vin njerëzit në një moshë disi më të madhe në zona rezidenciale, pra janë ata që mund të quhen biznesmen kapitalist vërtet, pra që ata i kanë një orientim logjik shumë nga nga e djatha, sepse pra janë ata që hapin vendet e punës, pra ata që do të punojnë dhe që do të diskutojnë pastaj Kamala Bideni apo Trumpi për të thitur, sepse votat e punëtorëve janë kryesisht deri tani si pas janë në mbështetjen e Zotit Trump, ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja pse disa masa në mbështetjen e Unionit janë ndërmarrë pikërisht për këtë ditë, si siç u tha në në studio. Okej, okay. Uh, Denion, qëndro, uh, në... qëndro që mbaj mbaj uh, mos e, mos e përfundo uh, le themi mendimi, sepse të themi mendimin sepse do të njoh edhe me këtë sondazh të radhës uh, ose exit poll të radhës uh, Reuters për votën kombëtare, pastaj këtu e diskutojmë dhe me me kolegën në studio të shfar vlere ka vota komptare. Si pas sonda, exit pollit të parë për votën komptare, 24% për Trump dhe 28% për Harris. Êshtë një e të institucion, pra që Edison Research, që fletë për exit pollin e parë në, në shkallë komptare. Pa vashësi se këtu mm -hmm. uh, mund të diskutojmë, nuk është shumë e rësishme uh, vota, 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 vota në po nivel komptare. Vota populore po mund të Mund, jo, vota popullore në malë, mund të rëzohet në politikë. Kjo, kjo është Selia ku ndjek uh, Haris uh, pikrisht e curin e e fushatës, po? Vota, vota popullore rëzohet nga, nga vota e kolegjit, unë besoj që brëndat 10 apo 12 djetorit kolegjit do të këtë një vendim, unë nuk besoj se të rritme të barazit do vazhdojnë, për në lyshe do të kalonin në në rrugë që nuk kanë dodo në njerë, që nëse kemi barazire me votat kolegjit, pra përveç votës popullore, ata do duhet dhomë dhë përfaqësuese të zgjedh presidentin. Pra kjo nuk ka ndodhur. Unë nuk besoj, unë besoj në dy, nuk i them do të skenar, po në dy dy linja, një fitore fitore të ngushtë të zonjës Harris ose një fitore domethënëse të kandidatit Trump duke marrë përsipër fitoren në, në kuptoj edhe fitoren e Senatit dhe të Dhomës përfaqësuese. Jan dy ose tre rajone konten në Kaliforni, nëse i fiton i në Republikanëve dhe Senatin un besoj që është një ndarje e thellë. Un kam kam shpëtitur, kam shëtitur, Do kam u thuar këtë periudhë, bëj fjalë të viteve fundit në Morristown, në North Arlington, zona të, të New Jersey-t. Morristown është kryesisht një zonë me komunitet të fort të, të bardhë, klasikët e bardhë, pra që janë të orientuar nga trambi, ndërsa në North Arlington në, në East Orange apo West Orange zonat populluara kryesisht nga afroamerikanët në Irvington duke cikur ka një mshedje për Kamala Harrisin, po nuk, nuk më kanë të bindur njerëzitve cilët kam punuar, po kam jam takuar, më duke cikur ka një loj hipokrizie në, në diskutim, ose mund ta përmledin me fjallin që Trump jeshtë racist dhe ne nuk e votojnë, po nuk është të bindin. Plus i kasa punëtore dhe, dhe të bardët, duke që në, në anën e kandidatit të Trump, unë besoj se si përkinje mund të bëjnë më shumë se sa gratë si, si faktori rëndësishme në zonën e, e, e zonjë Denion, ka një perceptim nga, nga Tirana që Shqiptarët në mas votojnë Trump, Shqiptarët në Shqiptarët në Shqiptarët në, Shqiptar në, Shqiptar në është perceptim që i qëndrona apo është endar dhe vota e, e komunitetit Shqiptarët në, në Amerikë? Kam vëndrejkjën basë pretendimeve për manipulimi për zgjede të galuara nga Zotit Trump, një pjesë e madhe komunitetit Shqiptarët ka një lloj ndjeshmëri dhe vërej që janë kryesisht njerëz të lidhur drejt për drejt me krimet që kanë pasur familjet e tyre nga regjimi komunist në Shqipëri. Pra kjo ndjeshmëri dhe rota retorika e zotit Trump që komunistët, marksistët, majtistët, referuar demokratëve veçanërisht zonës Harris, ndoshta e ka bërë më të ndjeshëm për historikun e tyre të dhimbshëm që që vazhdon ende në, në në trashëgiminë e, e, e vendit tonë por në përgjithësi komuniteti ka qenë pak a shumë i barabart në në votim. Nuk mund të them që kanë mbështetur njërin ose tjetrin për arsye shumë të thjeshtë. Të dy administratat, qofshin republikane, qofshin demokrate, në historinë e shqiptarëve kanë pasur se cila nga një dorë. Prandaj nuk mund të orientojmë që për shkak të irt interesave tona kombëtare, ë uh, demokratat apo republikanët. Rasti i Kosovës si ishte domethënës. U fillua lufta nga një u fillua paralajmëri për luftë nga një republikan, George Bush i vjetër, u hap lufta nga një demokrat, Bill Clinton i dhu përfundua, po the me pavarësinë nga George Bush i ri apo siç ka ndodhur me me Wilson apo me Trumanin pas pas luftës së dytë botërore. Edhe qenia në departament të shtetit të një zyre apo e një kuadri që ku në vitet 50, për çështje shqiptare ku bënte pjesë natko edhe Frank Wilson apo Robert Frowick, një më ish ambasadorin i ndier, pra kujdesesh për këtë është, do të thotë vëmendja ka qenë pavarësisht administratës, ajo zyrë nuk u mbyll dhe nuk u hap me njërin apo apo tjetrën. Pra unë besoj se komuniteti nuk është në përgjithësi nuk është se ka qenë prir nga interesi kombëtar, por ashtu periudhën kur ka pasur një ndjeshmëri më të madhe dhe ngjarje, siç është rasti i Kosovës, krimet e vazhdueshme serbe kundrejt gjithë fqinjve të rrethit, pra që këto gjëra ne i njohim. Një pra në këtë çast mund të thuash që për ata administrat, ndoshta mbështetja arritej. Por okay. në përgjithësi në një shtrirje, në një periudhë më të qetë, mbështetja ka qenë pothuajse barabartë për shkak të këtij arsye. Po, po. Dhe kjo është e vërtetë. Edhe nga informacionet si... jam dakord me të njëjë, nga oh. informacionet që un kam edhe në mënyrën e këto dale nga nga miqtë e mi në Amerikë, por edhe do. nga përfaqësues komuniteti shqiptar, komuniteti shqiptar është i ndar, nuk është i unifikuar, nuk është i bashkuar. ë uh, Ndoshta mund kishte qenë më smart, kishim pasur një tendencë unifikimit votës për të pasur pak më tepër peshë si lobë shqiptarë në, në Amerikë, por me sa duket edhe shqiptarët janë amerikanizuar dhe janë ndarë në dy kampe. Kështë është pjesë e integrimit. Kështë që unë e shofë po po, e shofë natyrshme këtë okay. në darë e disë. Edhe njerë i këthemi sondajëve të rojë të rësilutën, ndoshta për votën komptare, këtu do dojë një opinion nga, nga dy tëftuar në studio, votën komptare ju thoni që nuk, ka, nuk e ka peshën e E, e votave të, të Pensilvanis? Po kemi rastin e Clintonit, Hillary Clintonit. Po. Fitoj votën komtare, nuk fitoj do të votën e kolegjit elektorale. Nuk ka asë një lojë përësie. Edhe një exit poll i parë për votën komtare nga uh, agjensi e Lame Reuters, 27% në favor të Trump dhe 28% në favor të Harris. Unë un, mund t'ju them që po? nuk duat ju prish momentin e egzimit të një exit polli, por nuk ka asë një lojë rëndësie uh, kjo exit poll, sepse e para punës varet ku i kanë marrë kampionin, oh. në qëfar ore i kanë marë, ku shë shprehur, uh, sa është për masa e kampionit të, të, të sondimit ose të, të sondajit, Këshu që nuk është dhe për më tepër komtare, Këm, ne, me fjalë nuk logaritet në bazë vote komtare, këshu që nuk ka asë një lojë rëndësie. Ajo që do ishte interesante, Uh, unë yeah. mendoj që ju duhet i referoheni edhe son, uh, exit pollit fundit e NBC-s, uh, yeah. ku nuk janë kapur me numrat, janë kapur me qështjet. Dhe është shumë interesantë, sepse kanë uh, kan kapur dinamikën e, e shqetsimeve kryesore të votuesve që kanë dalë nga kutitë të votimit. Dhe shqecimi kryesor 35% është reziku që i kanoset demokracisë. Oke, të në pres pak, sepse me që nuk më në një farë mënyre Snell Bersov e exit pollin, se po marrë dhe unë autorsinë e erojtës tani, Snell Bersov e exit pollin e në nivel komptar, shiko, exit pollin e Arizonës, zonës... Uh... A i është statistikë, komëtari. Eh? Nuk vlenë pra... është vetëm statistikë, nuk vlenë pra zë tjetër. Po Arizona? Po pra. Nuk vlenë pra zë tjetër. Arizona është nuk ka... Arizona është rëndësishme, është... Kalojë të dhudem edhe njerë të dhënat për Arizona? Arizona po. ka 11 vota elektorale. Mos ga boj 26% për Trump, me 26%, 26 për Harris. Tu kemi dhe diskutojmë pak gjithë një si pas agjesisë lajmeve Reuters, do kemi dhe Georgian për t'i diskutuar me dy panelistët, pra edhe njërë, Arizona dyste... 26 me 28, mos ga boj. 26 me 26 26, ose, me 26. 26 me 26, në... Ndërsa në, në Gjorgja, ku e kemi edhe njërë? Gjorgja, kërë Gjorgja. 26 me 29. Pra, 26% e votuazve në Gjorgja, është 29 a, me 29. Ishin, a, kanë një pikpami favorabel ndaj Trumpit, Po. Nërkohë edhe 26 A, me... ka që në 2020. Ok, 26 okay, me, post, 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 me, post, me post. Haris uh, A, në 29. Pra në Gjorgja është Haris uh, e cila kërëson. 29 Haris. Qëfar mund të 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 kjo? Është, Ervin. E shumë në ngusht dhe ishe shumë interesant. Uh, Gjorgja është fituar nga demokratët me vetëm me 12.000 vota të zire dhe galuara. Uh, nuk e disë nëse dëse këj... Dhe ka qenë një shtetë reliably Repub uh, republikanë. Po. Pra që dhe që një surpriz, po themi e zhidhëve të kërguar. Dhe shok për Trumpin. Dhe shok për Trumpin, pra ndaj dhe... Urdra? Ka që një lokalitet i vojnë një qytet, i vogël me prurit të mdha e migrantë dhe shtërinë, që më presohet që i të një një vota të mdha. Katër viten, uh, qy, qytetet osa, apo shtetet pëse në ndryshime shumë dhe demografi, demografike. E njëta që ka ndodhë në Arizona, për shumë, e njëta gjë dhe në Georgia, për shjetë dhe në Texas, që po përse nuk ka shanse uh, demokratët, po ngushtimi ngushtimi i diferencës me me para 10 apo apo 12 vitesh. që Në qofë se Gjorgja flitet për këtë rezultat, do të thot që trendi është nuk është vetëm për këto, është, është edhe trend konstant. Më rikëtheri që, që të kështë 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 ishte e tjilë. exit poll i parë për Gjorgjën, 3% duke të ishte. 3% duke të ishte. 3% duke të ishte. 3% është... është një mund të amarim, është në në margjën e gabimit kam për shtypirë. Filon del, përthejmë bë, bi B5% nuk është më swing state. Nuk është më swing state. B5%. Ok. Diferencë që... Por ku e ndër nuk mund të themi se kush është fituës. Nuk mund të themi se duhet ditë dhe këj kampion si është marë, kur është marë. Do të nuk kupton të fitoria për Harris në Georgia? është gjusë marë rrugës. Gjusë marë rrugës. Pa do të ishte me një këm në shpinë e bardë. Do ishte gjusë marë rrugës sepse me Pensilvanin do të mbyllësh pas Me Pensilvanin do mbyllësh. Ose mërë Pensilvanin. Po dhe nëse se mërë Pensilvanin, prap do kishe shansë me Gjorgjën, Gjorgjën të fituar. Pra, do t'jepte një mundësitë dyfisht. Po, Gjorgjë ka 16 uh, vota elektorale, kështu që uh, shumë shteti rëndësishme, absolutisht. Por, uh, unë prap jam skeptik. Ju kujtoj uh, 2016-ën. Gjithë exit pollet ishë në favor të Hillary Clintonit. Dhe fitorja uh, ishte e Trumpit. Kështu që... Uh, jemi, unë mendoj që duhet jemi shumë të rezervuar në mënyrën se si interpretojmë exit pollet në këto momente. Sigurisht ka një trend, ka një frym uh, nga exit polli. Pra, unë jam i prirur të abesoj që ka një uh, vot komtare uh, pak më të ngritur në favor të Harris se sa të, Harrisës, të uh, Trumpit por nuk jam, nuk jam i sigur nëse mund të t'i besojmë fort exit polleve të para në këtë moment. Do shofim pak më vonë se si dojnë edhe exit pollet e tjera. Uh, do shofim pas taj kur të fillojnë uh, uh, numrimet, uh, është ësht, ësht ende e herët me ndojë duhet të jemi të rezervuar. Duhet, jam skeptik. Jo, pëse në s'kemi se të jemi të rezervuar, Ralf, nuk e kemi, le themi është ësht, ne, e shiojmë, e shiojmë shiojm këtë gara. Sigurisht, gar... <laughs> sigurisht, nga që suspensi pra, pra ndaj duhet të jemi të rezervuar, se është suspensi për gjithme. Oke, okay, ke kemi diqka materiali rrëdhëm, këtu në fakt janë jern është Donald Trump në një, nga, në një nga... Ok, kjo është pamje e përgjismë e fushatës De, elektorale. Denis, më falë që po të ndërëj, më falë se kam shumë të rëndësishme këtë. Duhet kuptojnë... Se kuktojnë. duhet kemi të rezervuar Jan, nëse apo njëri kandidat? Sepse, sepse këto zgjedhje janë zgjedhje realisht vendimtare. E di që në gjdo palë zgjedhje shë themi këtë gjë, por në këtë moment, nëse Trump zgjidhet, kemi rend të ri ribotrarë. Do të diskutojmë, po këto parme që ne shojmë janë live është procesi i numërimi të votave në Pensilvani. Zotimici, që farë nënkuptonë, nëse do të ecim me, me kutit e para, janë, ku, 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 mund, ku mund të, ku nënacojnë kutit e para në, në raport me Pensilvaninë? A shumë e vështirë, normalisht do të... Ose sa për qinë të kutive duhet të të ecin, të numëronë që ne të kuptojmë ku po ecin trendi? Do të ideja në, në, me diferenca ka ishtë voglën, që diferenca do e në ka ishtë voglën, sa që janë dhe sondajët, do në gjerët ke të e fundit, se edhe nëse shohim një, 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 një për revansh të një, të një kandidat, se varet për shumë që fëse numruan të parët zonat urbane, se, se ndodhë dhe në 2020, mm -hmm. uh, zon, numruan të parët për themi këpëtit e zonat urbane dhe pasaj erdi vala tjetër, ose anë asilta, uh, si pas shtete, për themi aty ku, ku si, si është përcaktuar numrimi. Por, uh, A e që desha dhe ishtër me shumë interes uh, nga exit polo, duhem parë uh, si ka qenë trendi trendi midis gjinive që diskutua më parë mm. i votimit, si ka qenë trendi, pra për të parë nëse ka një përputhje mm -hmm. të exit polit me sondaj dhe me, me, me pashme, pra do ketë koherencë ket, ket dhe të... Sido mos në darje gjinore, në darje gjinore sot është praktikisht e është uh, gratë versus burat kësera dhe në Amerikë. Votojnë egzaksisht opozit, po themi, përsa i përket margjeve midis burave dhe grave në parapërqimin e Trumpit apo të Harris. Ndërko, shumë e rëndësishme që të kujtojmë që kemi 82 milion vota që kanë ardhur me posë që duhet numërojnë. Pra varet se kur do numërohen votat e ardhura me post dhe kur do hapen kutit... Gjdo shtati numërohen ndryshe, ka shtete që Popper... e ka njësë proces në numërim, ka që e fillojnë proces në numërimit në basë Popce... në bëllet votimi... Gjdo shtete që e ka njësë proces në numërimit, i shpallin rezultatet apo presin jo, në... Do të mbëllet votimi, sepse ndikon të këvotus të tjerë. Êshtë okay. kolegji, por, por, por duhet komtar, pra duhet Alaska, duhet mbjullet, po, duhet mbëllet votimi në shkallë komtarë, pra duhet mbëllet Alaska. Duhet mbëllet, duhet mbëllet, duhet mbëllet, duhet mbëllet, duhet mbëllet, duhet Por, pse është rëndësishme kjo krasimi midis votave të ardura me pos dhe votave në kuti? Nga informacionet që unë kam bledhur për mes ledzimeve dhe që kemi ndjekur në media, republikanët i kanë instruktuar votuesit e tyre që të dalin në person, pra mos votojnë me pos. Ka një orientim të partisë republikane drejt votimit në person, që do të thotë që shumë republikanë, pritë shmëria është që të dalin të këndalë sot të votojnë, do po. t'i kënë dërguar me post. Nëse kjo është e vërtet... Faktu, ka ka që për korrigjim. Kjo ka qenë problemi i 2020-ës, për qështën e Covid-it. Oh. Duke qenë se Republikan nuk beson të Covid-it, Trump i vetë nuk beson të Covid-it, instruktoj të gjithë votus të ti, ti dilin atërët. Po e tani prapë nuk kanë dhe si. Trump i ka, kërku, i ka kërkuar të voten për para kohë, sepse ju, ju këthujë në penalitet në aso kohë, sepse uh, votat erdhën në lumë fillim për, uh, për shkak të mailin balot në, në, në shtetet ku numroheshin gjatë ditës votimit. Por nuk e di, unë kam djekur që ka pasur rezerva përsa i përket numrimit të votave me post, pra nuk ka kam besim të këpost. Ka rezerva, posta. sepse me post, votat oh, pra. e postës, votat e postës, votat që vinë me post, uh, përgjësisht uh, vinë nga historikisht vinë nga demokratët, votat që vinë me posë, sepse ato janë ato që jetë në shumë mjekës. Madje dhe Kamela Harris ka votuar, o, ka votuar me posë. Aja ka votuar sepse voton Kalifornië normalisht, oh, dhe okay. normalisht duhet ishte pranë fushatës në Pennsylvania, por uh, përgjësisht votat me post janë të demokratë. Demokrat. Dhe këtu ka dhe një strategi në numërim, nga ato strategi që bëndën në Shqipëri, të këmënyra numërim në putive. Putit e para i numërë pra, të sëja në kudoke. Pas administratë, qëfës është republikanë në atë shtetë, apo në qëfës është demokratë, vendosin edhe reguat kur numëron uh, votat e post, apo jo. Uh, Gjorgja i ka dalë para kësaj punë, përgjësisht republikanë, për shkakt problematikës që patën, pati administratë e për ti numëru për të shparë rezultatin sa më shpejt. Oke, okay, do të presë pak vetëm se duhet të mbëllë lidhjen me, me, me Denionin, me një lajmë në fakt, më informojnë, është Obama që është prononcuar, ka thënë që me sa duhet rezultatin nuk, nuk do jetë sot, ja kjo është dhe, le themi, kjo është dhe reagimi i Obamas, do duhen disa ditë për të, kanë dhe every ballot, in... Po, ja. Në 2010 po, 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 ja. në ndeshen disa dit. Në 2010 po, po, në 2020. Pse është kjoj nevojshme? Pse duhet dali një ishë president dhe t'japi një komend dhe të kryoj pështypjen në popullësi? në nënë fundë, Ralf. Në 2020 në ndeshen disa dit për të numruar votat dhe duke se njëta gjithë do të t'ndodhe dhe kësonde. Pra nuk do, të, nuk do të kemi një rezultat të shpejt. Pastaj këtu e diskutoj me denjore e pastaj me, me Ralfin dhe Zotin Mithi. Denion për ta mbyllur, cila cil, cili është humori në, cili është humori në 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 New Jersey në raport me me fituesin ose në përgjithësi në ato vende ku ke qenë. Pra çfarë kush mund të jetë fituesi këtyre zgjedhjeve? Nëse nisemi nga platformat e paraqitura dhe nga lufta që bëri zonja Harris për të kapur platformën e kandidatit Trump për ekonominë, unë besoj shumë se çka kanë folur që në këtë rast të kishë të kandidatin Trump. Zonja Harris u përpoj që gjerë zërëmi shumë që në përmjet platformës sa ekonomike të afronta e pikrish atë që kandidatit Trump e kishë të realizuar në, në, në periudën të i presidencës. Dhe shumë njerës këtu nisen nga interesi vetanak. Pra janë një ashtë anës komunitari që nga duhet gjithës i shqiptarë amerikanë apo të tjerëve si Balkano-amerikanë. Interesi vetë në akë është thelpsorë, sepse janë taksat për të vëgurë, pra janë billat, janë tollet e rrugëve, janë gjithë shka që del nga gjevit. Në këtë pikë pamje, pa kandidatit Trump është për para. E dyta është që është emigracion. Dhe u kam pasur shumë njerës, shumë, shumë, realisht shumë, që realis shprejnë më shumë sësa pak kënaqësi. Nuk janë në kandidatin Trump, mirë po në pikën e ti për emigracion në repalishëm janë absolutisht pro Dhe kjo ndosha lidet e të mëjë që të rralfi, do të ishim më, më të orientuar nga sondajet që lidet me të se sa me mënyrën se si ka votuar njëri ose tjetri. Pra ekonomia dhe kufiri, pra migracioni i falishëm dhe kufiri kanë qenë pikat më të forta të kandidatëve Trump për cilat zonja Harris nuk arriti ti ti dilte. Pra nuk ka arriti ta kaloj me gjithë përpjekjet që bëri në konventën e Chicagos në 19 gusht dhe madje as në urdhrin e ekzekutiv të presidentit Joe Biden për një kufizim deri në 2500 emigrant në në ditë. Pastaj tek çështja e migracionit, jam pikët e fituara nga zoti Trump, është është krijuar jo vetëm në New Jersey, por në Prinsi, por edhe në zonat të tash më herët kam kaluar. Është krijuar një lloj përshtypjes e emigrant e emigrant e emigrantëve të paligjshëm, ata që kanë rekorde kriminale op, apo të prirur për rekorde kriminale. Do të jenë ndoshta në valën e parë të atyre që do të largohen ose do të ketë masa nga strukturat e rendit apo të sigurisë apo Homeland Security pa gjetë ti largojnë. Pra nuk bëhet fjalë për gjithë emigrantët, nuk bëhet fjalë për ata emigrantë që kanë bërë fjala të të të, të, të me një numër pune, kanë ardhur me një vizë apo në një mënyrë ndryshme, por e kanë numrin e punës, shkojnë, punojnë dhe nuk kanë marr green card, apo nuk kanë marr pasaportën për shkak të etape më të gjatë, një kohë më të gjatë. Pra nuk bëhet fjalë për të gjithë emigrantët, pra nuk është kjo përshtypja që gjithë emigrantët kandidatë Trump do i largojë, sepse edhe kona i Zenauri janë larguar është dëbimi në thonjë sa dëbimi i madh i emigrantëve në Sonia Shtet të një shtet i ndërtohet nga nga emigrantët. Okej. Pra unë besoj se ekonomia dhe kufiri, ekonomia dhe kufiri janë pika kyçe ku kandidati Trump ka për parësi dhe besoj që do i reflektohet në vot. Dhe treta, janë dhjetë shtete që kjo mund të tjetë në favor të zonjës Saris, janë dhjetë shtete që votojnë edhe për abortin, në visi pas uh, vendimet të tyre, të kjukatave të tyre. Pra që janë më shumë pranë në zonjë Saris. Oke, okay, mirë, dhe njërën të falenroj, besoj do kemi mundësi të lidhemi dhe më vonë me ty, uh, falenrejt dhe për shëndetje, më dërsa rikëthemi me... Në një dhe panelistët për të e, analizuar një tjetër shifrë që vjenë sërish nga Reuters në përmjet e, exit poll-eve, e shojmë të dhënat për Wisconsin, edhe një shtetë i rëndësishën pak në përcaktuar nga gjithë analistët që ne e, kemi, kemi dëgjuar dhe njësit e, e, e qështjeve zjedore në shtetë bashkohat Amerikës. Regjernë nëse ka gatit, ma mundsoj përkrisht exit poll-in e këti shteti. Të zotëmizit, si qëfar mund temi për e, Wisconsin? Wisconsin është, është pra, sërish shumë i rëndësishëm. Mm. Si që tash më parë, të tre shtetet për i si bashkë votën, ki po? nga 1988 gjithmonë blu dhe vetëm njëherë kuqë, të tre bashkë sërish për Trumpin. Po uh, ashtu vala e kuqë e që pritësh herë në galuar nuk erdi. Po? Uh, tu kemi 24% në favor të uh, Mosgaboj në favor të Trump, Trump dhe 27, 27% në favor të uh, zonjës Harris. A kemi një reduktim nga 52% që i përbajden në 2020? Kërë okay. është më këtë shumë më të rëndësishme. Kjo është pra, është ullër, është ullër, në të temi... Ma afë, duke menduar nduar Bajdeni si një kandat uh, kompromisi, Toh. i ke... Okay. Ka një rënje të bështet, bështet në raport me Biden. Ndërko republikanët që ndrojnë stabër. Ndërko që republikanët që ndrojnë stabër. Dhe kjo nuk është lajmi mirë, me Nuk është lajmi mirë për, për demokratët. Nuk është lajmi mirë. Sa vota elektorale ka nuk të shtetë? Um, një më dhjetë. Një dhjetë, dhjetë ose një dhjetë, nuk jam i sigur. Ok. Wisconsin, dhjetë, ju kërkojnë dhjetë. Dhjetë, po. Dhjetë vota elektorale, është rëndësishëm, oh. por, si qëta, uh, numrimi, ose rezultate i Wisconsin, delë në basë Pensilvenjes, si pak nësi pas fashës orare, uh, dhe në bëllës votimit, uh, ka, ka mundësi të bëhet shumë i rëndësishëm, në ditët vijim, mund të bëhet shumë i rëndësishëm. Por, ka, uh, duke gjukuar si, si do jetë rezultatit Gjorgës, të rezultati. Pra në qëfë se Gjorgja dhe Pensilvania shkojnë në një drejtim puqës e blu... 24 për Trump dhe 27 për Harris, por me drejt ju thatë, zotë Micis, që uh, 27% për Harris është më pak se sa 52% që kishte e Biden në 2020. Pra, 2020. pra, që farë është shumë interesante, se jam dakord me zotin Mici, pra, ajo që është shumë e rëndësishme këtu është, nuk është sa përçind kanë votuar për Trumpa për për Harris, është Po si krahasohen këto me 2020? Dhe shumë trendi është nuk është pozitiv për demokratët. Duke menduar dhe gjithë efortin që është bërë Midwest, po themi, uh, gjatë se fushata, është uh, gati gjithë fushata është bërë aty. Me me shumë pak uh, lëvizje tjera, gati e gjithë fushata është bërë në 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 këto tre shtete. Po. Kjo që ë sidomos nga nga demokratët që do isha, kan... isha shumë kurioz shifja edhe Michigan. Po dhe Michigan, patjetër. Ë, uh, një lajm inter... një një fakt interesant nga Michigan për shembull, ë uh, ka një komunitet të, të, relativisht malë me origina arabe, oh. eh, se këtu duhet kuptem dhe pak qëfar ka ndodhur gjatë vitit fundit, apo gjatë vit, dy vitet e fundit, ka një komunitet që ka një super pak pra politikë dhe Ja, kur është Michiganin, do të ndjeki pas pak edhe exit pollin për Michiganin. Pas gjitha, Denise, I pas po pra, ka gjitha Denisi, na, atë surprizohet. Jo, Denisi, ka reportëve dhe shqiptare.com, kështë që, që no. fokusohë vetëm në këto dy media, Ralf Besoj, mi dakord për këtë. Po, po, pa ti, këtu. Këshu i që është kënajsi që edhe me dy njohës një mirë të qështjeve në Amerikë dhe deshifrimin e shifrave, që është shumë e nësishme. Kemi këtë dhe hezitimin e votimit. Ka një komunitet kërë qatë me origin arabe. Që do të thotë konflikë në, në Gaza më në ndikoj? Shumë pak nashmë menagjimin e situatë, po thejmë për, për bërshë. Trumpi dhe Trumpi me, me vendosin ambasadës në Jeruzalem, ka, ka... Pak nësit, ka kryuar pak nëjësit e vetan në komunitetin musliman që është atje, komunitetin më origin arabe, mm. por, por, kësë super pak që gjimon ka mbërshë kratët së kësa radhe ka këshulluar votusit ose po themi komunitetin, mos votoj asë një nga kandat, që është lajmi keqë për herë. Ok, për, për Harris, Michigan, për Michigan për. është kë exit polli Trump, ndërkoj që Harris ka 28%. 45 me 48. Ky është Exzitpol, 48 51, pra ka rënë prapë. Është eksaktisht e njëjta rënë, 51 me 48. Po, po po dishosh kënim bash të tre. Ka një rënë të lehtë Të demokratëve. Pra Demokrata. kjo rënë çdo të thotë, uh, mund më japësh një një opinion në raport me rezultatin yeah. final apo është e vështirë? Në se rezultati rezultat do jetë në gusht, thonë, kjo rënë do bë do bëj diferencën. Në se rezultati do jetë në gusht, kush shkon në favor të Tramp kjo rënë? Pa patjetër. Patjetër. Besoj analizë më të qartë edhe për po prapë jemi brënda margjë. Jemi brënda margjë, brënda margjë, dhe të kuptomi. Pa tjetër. Por që rezultat dhe jetë pa gusht sa ishtë në 2010, po. që fëse dhe jetë pa që ngusht, që fëse dhe ketë një rënjë nga demokratët, ato të tre shtetet bëndë të kuqet. Po. Që fëse dhe ketë po. një rënjë. Po, jam dhe Michigan, Wisconsin dhe Pennsylvania. Një rënjë nga të tre është me 0,7% në 2020. në diferenca. Me 0,7% në zhjetë të 2010. Pra, është janë diferenca shumë të vogla. Oke, okay, uh, Ralf, me qëtë të të preva, këthe mi dhe njërë të mesajsh i Obamas. Shdo me thënë këj mesajsh që, shikos, që, që rezultati nuk delë sonte, por ashtu si në 2020 në do duen disa ditë për të nëzirë rezultatin. Qëfar do me thënë? Ka një problem majtistët. I lutë që... me dhe njërë mesajsh e uh, Barack Obamas në, uh, në ekran. Dhe, dhe unë mendoj që vlen për të analizuar kjo. Ka një, një tendencë majtistët si në Amerikë, po edhe në Evropë, ose ndoshtë të janë infektuar nga virusi oh. social-demokratë, socialistë evropianë, që janë, e kanë mistretës lëku në gjakë, janë mistretës si, si tipa. Unë kam vënë në rektë edhe në forumet nërkomtare ku ka marë pjesë forumet social-demokratë. Nuk e kuptoj se që fari duhet një ishë presidentit dalit tani dhe t'japi lajimin kjo lajmë nuk i takon ish presidentit Obama. Edhe, edhe sepse, Trump doli para pak okay, në utës dhe tha, nëse unë jam, nëse... Ka zëra se po bëhet po, nami në në Pensilvani. Jo, a i nuk tha po bëhet nami. ami. A i thot, Mas kam po digjoj zëra, ka zëra që se ka... ka uh, por manipulimi masive në Pensilvani. Kjo ishte... Ka e, hile e. të madhe në Pensilvania. Êshtë e drejta ati si kandidat. Po, Trumpi është kandidat. Obama nuk është kandidat. Obama është ish president uh, dhe dalja e ti në një moment të tilë pa unëbyllur ende kutit e votimit, për të dhënë lajmin, nuk është lajmi mirë, nuk është lajmi pozitiv. Ti thuash Amerikanëve, nuk do kemi rezultat sot, nërko që pala tjetër për hap lajme se mund të ketë manipulime, së është lajmi mirë. Qëfar do të thotë kjo klip? Kjo do të thotë që po kruen me njëri tjetërin. Më falë, se nuk, nuk di si ta them ndryshe, pra, po acarohet situatë. Regjia, nëse unë do isha... Nëse në do me isha... dje se ka dalë dhe rezultati exit poll, gjithë një kujtoj, të nëruar të leshikuas, nuk janë kutit e para, po janë exit pollet në Pensilvani, aty ku nga gjithë mbajë si shteti me 26, pyc, 26. 27 për 27% për Trump, mos nga dhe 26%, 26 për, tani, Harris, për Harris. Shife, shife tani stars. me këtë... Tani, kjo është më interesantja për mua. 27, 27% me 27%. 27 Statikë, në të gjitha, pra, në të gjithë të exit pola, ajo që mund shokë... Jo, 27 me 27... Jo, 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 27 Trump vs. Trump. A, ok, dhe, Trump, dhankor, Trump. Dushat Trump, dushat Trump 2010, nuk ka lëvizur, nërko ka lëvizur, ka rënë pikrish të haris, nga 50 ka në 26. Pani, këj marsh, 4 për shërënje që duhet Duhet analizuar. Dharuar, si e për këthe në Ervin? Në qofë se këta exit pola dë meren, po themi kanë të varet, duhet i marrë me pak kripe këta exit pola, të kuptohemi që se do do dozat doza të është laj very troubling, problem, shumë problematik për, për demokratët, shumë problematik. Uh, me këto du, me dy shtete. Këto dy shtete vendosin, pra Pennsylvania bashkë me një, një shtetë me tjetër që kam bidhjet 10 vote elektorale mbar, mbaron, ba, ba, ba. mbaron mbaron çdo gjë. Dhe prandaj shberi... edhe fushatën e bëri. Ne e mbajmë pak tabelën e Pennsylvania njësë, për publikun kur thua që këto, këto shtete vendosin dhe nëse shohim 27 me 26... Cila është garancia se Trump fiton me këtë marsh ka ishtë ngushtë? ngusht? Këpëtëm, dhe nga të moment s'ka si garancia. Nuk ka garancia. Pra po flasim dhe, për sep, prognosa. Se dhe përgjigja dhe përgjigja që uh, po themi aji që ka votuar, që sa po ka votuar, që dhe japi për listit, uh, varet nga uh, varet kush polin, ësht, sa, sa për e bën polin, që farë është, sa willing janë njerëzit për të përgjigjur një agjensie për një agjensie tjetër. Kupton, edhe në Amerikë kanë ato uh, Ka ato rezervat e veta për të përgjish. Mund at të atëshojnë pak lartë atë të shofim ato issues të kë qështjet? Po, të e pak lartë i Se unë insistoj të kë qështjet. Kan... Qështjet janë shumë të rëndësishme. Po? Uh, nësë shqetsimi kërësor i Amerikanëve, kur kanë votuar, po, është ekonomia? ekonomia... Piton Trump o thua? Po, ekonomia kush është në kontrol të ekonomisë këto 4 vite? Uh? Biden? Okay. Edhe Harris. Pra, nuk është lajmë pozitiv nëse është ekonomia. Ajo që mua më bëri përshtype nga NBC, a nga exit poll i NBC, si shë që ishte edhe uh, the state of democracy, pra demokracia në rezik. Tani, A që dhe ishte lajmë mirë për Harris? Për Harrisin, sepse demokratët janë më të shqetsuar për demokracinë se sa republikanët, ndërko republikanët janë më të shqetsuar për ekonomin. Pavërsi se vërteta është që ekonomi amerikane është tanks. I kalon pas gjithë vëndet evropiane, gjithë ekonomit botrore, e, me fjalë Amerika, po ta marrësh në terma praktike, po performon jashtë zakonisht mirë në terma ekonomike. Dhe prapë, 30% janë të shqetsuar për ekonominë. Nuk është pak. Oke, okay. me që qështë... se sh... jemi drejtë fundit të Ervin edhe njerë, pra, për ta komentuar edhe njerë Pensilvanin, pra, është një nga shtetet kyqe që përcakton presidentin e rritë të shtetet bashkuat e Amerikës dhe nga exit poli i uh, pasqyruar nga rojtës, por është Edison Research uh, ka më bërshtypjen, bët fjalë uh, dhe kemi këtë të dëna, 27% për Trump dhe 26% për Harris, por krasuar me 4 vite më parë, Harris ka humbur 4 pikë, nërsa Trump nuk e ka ndryshuar pozicion e ti. është vetëm, vetëm një agjensi uh, sondajës, është vetëm një agjensi dhe është shumë e vështirë vetëm me një agjensi. Oh kemi si zgjerë, unë i kam parë për shumë Financial Times i jep uh, si koagullimi shumë agensive dhe ka një diferent shumë madhe shpesher mes mm. agensive të ndryshme. Uh, të kuptohme, dhe në Amerikë, jo gjërat janë gjithmonë ashtu si që ka, ka dhe atje uh, agensit cilat janë të anshme, ka dhe të anshme pa tjetër. Sigurisht, po ti ke median, ti ke median, tike median në, që është totalisht e një anshme. Nuk, nuk, nuk diskutohet, që nuk mund të marim të mirë qënë, ose të marim uh, vetëm me një agensit, të arim konkluzionet qarta, por aji du të kuptim me, me kujdes, uh, Në shtetet e bashkuara të Amerikës kemi sistem dy partijak. Ëh. Mm. Që thotë gjithë votuesit duhet të fiten brenda një partie me gjithë spektrin e saj, me pëlqimet dhe papëlqimet. Shpesh për shembull çështjet e woke kulturës woke për shembull apo çështjet LGBT-s mund të alienojnë shumë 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 votues, po themi që janë nga ana tjetër që janë pro që janë pro abortit, por nuk janë pro pro politikave tjera. Po e njëjta gjë ndodh me votues të Trumpit, pra bëhet shumë e vështirë, sepse në zona të ndryshme të Amerikës çështjet qështjet primare për qytetarët janë të ndryshme. Oke, okay. mirë. Falimderit Ervin Mizit, Ralf për të mbyllur, Me... ma, ma bëndot një parashikim, se je nga ta që nuk, nuk ke merak, ose nuk, nuk ke frik nga parashikimet. <laughs> mendoj, mendoj që fiton Trump, uh, dhe mendoj që duhet përgatitemi, okay, qofësha i ka buar, por duhet përgatitemi për rentëri botëror, sepse unë mendoj që nëse fiton Trump, ky këto 4 vite që i ka 4 vite të fundit të jetës të ti politike, do lërë një legacy ose, ose trashtgjimit. Nëse fiton Trump, politike. besoj do të bëjmë një emision për këtë, për këtë temë, kështu që nëmbedhemi. Do bëjmë një emision për nëse fiton Trump. për ne si shqiptar, unë nuk me ndoj që kanë një ndryshim të madhë nëse fiton Trump apo Harris. Oke. Okay. Mardhën e tona me Amerikanë mbeten shumë të forta dhe edhe po fitoj Trumpi, shqiptarët mos të shqetësohen, asë që nuk do ndodhi, që gjë është në regull, sidomos duke pat parasysh edhe interesin komercial të dhëndrit të ti për të ndërtuar një kompleks rezidencial në Sazan. Me, me shumë gjasta do të marrë dhe i shqiptarën. Me shqet sa duket, pardonjet nërkomtare kanë zbritur në nivel personal. Ervin, një parashikim <laughs> nuk me nuhatje të dhe. Me gjimën me komplekse me komplekse ndërtesë. Një nuhatje jo një, dhe, ku shfiton në këto zjedje? Parashikim, qëfar duash? Unë më ndëj vetë fiton harës. Oke, okay. besoj do të, të kemi mundësi që të gjitha këto opinione dhe pashikime ne ti konfrontojmë në orët në vijim, ne uh, unë me miqte e panelit e mbyllë këtu këtë transmitim, por Report TV do të vazhdoj deri në uh, shpallën e fituese, do të kemi një maraton të gjatë, pas pak bjenë kolegu Arber Hitaj me uh, tëftuajt e ti.